الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Thot Allahu subhanahu wa taala, në vazhdim duke tregu se pse ai meriton lartësimin, se pse ai është pronar dhe mbret absolut i asaj që e shohim dhe që nuk e shohim, thot ai. Ai Allahu është i cili ka kriju vdekjen edhe jetën. Pse? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Që të sprovon, që të ashe, që të jep hapsir, që shohë se kush prej jush do të bën vepra më të mira. El mauta wal haya është një veçori dhe një urtësi e veçantë, sepse Allahu subhanahu wa taala së pari herë përmend se ai ka kriju vdekjen edhe jetën. Së pari herë përmend se Allahu ka kriju vdekjen edhe jetën. Nuk thot e ledhi khalaka al hajata wal mauta, po thot e ledhi khalaka al mauta wal hajata. Njeri o sparjer jeton dhe vdes, apo vdes po jeton. Regullin këtë dunjo se njeri o sparjer jeton, e pas ta indron njët vdes. Dhe Allah o zotel thot, Allah o shtaj cili ka kriju vdekjen edhe jetën. Ta ban me dije se Allah o shtaj cili ka kriju këtë vdekjen. Dhe Allah është dhe dhe është aji cili ka kriju jetën. Ka thonë djetarë, këtu ka përmend vdekjen për me tregu se ti ke arë në këtë dunjo pakon heq. Sikur i vdekmi, kur shkon, është sikur mos me konë këto, edhe ti cili e i gjallë, ke arë në këtë dunjo heq pakon. Si mos me paskon, kur i gjallë. Dhe Allah është dhe të ka kriju ti prej asë gjojtë. Prej kur gjojtë ta ka mundcu me konë diqka, me konë njeri. Apo? A ka logik, matematik, këtë që mundët me shpjegu kështu në fije për fije, nuk ka mundësi. Kjo është veç me lejnë Allah të zëgjel, dhe veç me fuqinë Allahu subhanu tala absolute, ka mundësi me ndodhë një gjë e tjilë. Që Allahu subhanu tala e ka kurdis këtë kosmos në të formë, e ka kriju në të formë, që shka njeri ju me arë në këtë dunjo hiq pakon, hiq pakon. A ke me ndu në dunjerë rrëth kësaj se ti ke mujtë hiq mos me kon, e Allah o zëgjel të ka kriju ti prej asë gjojt, e ti qka ban vetësa dhe të disojsh se kjo është provë për ti, bo është me ndje math. Pse? Se thotë Allah o lijeb luekum që t'ju sprovon. Jenë provim, e ju ku mase në amela, kush prej jush, ka me bo vepra më të mira. Nuk thot ekseru amela, thot ahse në amela, vepra më të mira. Sepse qëlimin vepra nuk është sasia e veprave, por së është cilësia e veprave. Kur vepron besimtar, nuk është më rëndësi sa vepra, numri veprave, por së është më rëndësi ai që ato vepra sa i banë, si pas Kur'anit dhe sunetit e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Që vjen meydan, pasimi i sunetit e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam është më i rëndësishëm sa veprat e shumta. Më mirë dy rekate mi fal, sikur i ka fal pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, sesa 200 rekate ti falë sikur ta merr mendja aty. Nuk është më rëndësi numri, është më rëndësi cilësia. Ti si i falë këto reqate, e ju kom ahsenu, matë mira, të kush, për kanë du të me konë matë mira, li eb lua kom, a i cilit ka sprovu, për Allah onë dhe pra du të me konë të mira. Që këtu del me danë, shumë komentatorë kanë thonë, këtu del me danë, el ikhlasu el mutaba, sinceritetit dhe pasimi sunnetit. Sëpse Allah zë nuk e do një vepër e cila nuk është me sinceritet, dhe nuk është si pas sunetit të pejgamberit sallam. Nëse nuk është si pas sunetit dhe me sinceritet, Allahu nuk e donë. Nuk është vej për ahsen. Nuk është e pranume të ka Allahu subhanahu wa ta'ala. Në të kundër të në vepra është e kotë, e refuzushme të ka Allahu subhanahu wa ta'ala. Lieblu e kom, që t'ju spravon? Gjdo dit që qohësh, është sprovë për ti. A ki me dit me falëndëru Allahun
dhe me thonë Elhamdulillahi ledhi ahjana ba'da ma ematena wa ilayhi an-nushur. A të dish me thonë sabah kur qosh, falëndërimi i takon Allahut, i cili na kthej shpirtin prap masi që ishim të vdekt, vdekja, gjumë e gjysme e vdekjes. Wa ilayhi an-nushur, dhe tek ajo është kthimi. A dhe me thonë tin sabah kështo? A dhe në këtë dua njërë dhe të vejta? Sprof, apo të kime thonë unë i fort, i ri, sportist, e qoj Allah jetoj, ha? Jo, vëllahi, as kush nuk je. Të shtash, mas namazit të akshomit, erdhë gjëmatlija, tha, shpejt tani të abot. Pse? Njëri ka dalë në stacion të autobuzit, me dalë nuthë, ka ndrujet në stacion të autobuzit. Të shtaj që? Ka dalë kukurek, sak salem. Me kom të veta, me marë udhë, si ma mirë. Kthejet në shpit vetë me ta botë. Ti a e dinë se në sprovi, se dhe ti ki mundësi më kësit të shpia me ta botë? Apo me dalë prej shpis me ta botë? Apo më smuqu prej gjumit kur? A e vedishëm se ti e në sprovë? Se Allahu Azze ve Gjellë ka që pejgamber për ti, ka që Kur'an për ti, me ta kallëzu udhën, e drejt dhe të mirë, e ti qka me hecë kitë nga anë e kundërt, dhe Allahu Azze të kalon të lirë, me zgjedhë, të kalon liri së ta ka imponu, asë të mirën, asë të keqen së ta ka imponu. Bile për të mirën, ka zbrit Kur'an, ka zbrit pejgamber, me ta kallëzu rrugën e drejt dhe të mirë, edhe i cili pejgamber thotë mos se kjo është e keqe dhe e ndalume. Megjithatë nuk je i vetëdijshëm se je në sprov, je në telashe, Allahu të dha shëndet, dha mundësi, dha ymër, nuk ta mori shpirtin, ta kallëzoi rrugën e drejtë dhe të vërtetë, ta la Kur'anin të mundshëm, që ulema o xhallar, megjithatë nuk vetëdijsoj se je në sprov. Allahu përmirësoj gjendjen. Sprovë është të vlazni. Allahu Azze ve Gjellë ka qunë këtë dunjo me në sprovu. Jo se Allahu Azze ve Gjellë nuk e dinë se kush prej nesh ka do të banë. Vallahi, e kemi akide, bindje, se Allahu nëse jetëm edhe 50 vjetë, e dinë se na shakina me punu mas 50 vjetëve në këtë ditë, në këtë sahat. Vallahi e dinë, Rabbul Alemini. Dhe Allahu Azze ve Gjellë e dinë gjdo kush prej nesh ka do të banë dhe si do të banë. Por na ka qunë këtë dunjo që askush në ditën e gjykimit mos t'i thotë Allahot se o Zotë më ke bo pa drejtësi. Se Allahu ka mujtë gjithve neve mos me na qunë këtë dunjo heq, e me qunë atë që është për në gjenet në gjenet, atë që është për në gjenem në gjenem. Ama që ka do të këshin thonë njerëzit? Do të këshin thonë ke bo pa drejtësi. Sone me pas jetu në dunjo do të kësha bo kështu e kështu e kështu, si kur se banë njerë jo. Si kur se kanë me thonë gjenemlit, ja lejtena në reddo, fe namele gajre ledhikun në namele. Kanë me thonë gjenemlit, si kur se të shmikësi edhe njërë në tokë, e të bëjmë punë ndryshe për atimve që i kemi bo. Apo? Allah dhe gjelë të ka që për me të sprovu. Që mos kesh argument për Allahot, me thonë sa zonë ke po pa drejtësi. Allahu subhanu atala, ka me në logarit për vepra që i kemi bo. Dhe gjdo kush do të mbam përgjithsi për atë që e ka bo dhe që e ka veprum. A kini pa si është njeri jo, ban, sa ban të këqia e të zeza, si të hinë burg, thot vetëm si të dalë. Ketë ndryshe ka me ka. Del prej burgit një of, dy of, tre, të katër të në stara pjesma. E vazhdojnë me djetërën. Tek shumica fatkecisht. Pa ka që përmison që ndryshojnë, e bonë më të mirë sa që kanë qenë maharët. Dhe kështu është njeri që i haron të mirat dhe begatit e Allahot dhe mundësit që Allahun subhanu tala ja jep robëve të ti. Allahun subhanu tala të ka dhonë mundësi, shëndet, mirësi, begati, Kur'an, që te qka, te të shka rruga e drejtë dhe e mirë. Me gjithat njeri haron se ka vdekje, haron se jetën e ka sprov, haron se kthimin e ka tek Allahu subhanahu wa ta'ala.
Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, inna allaha adhalla bani adam bil mauti wa ja'ala ad-dunya dara hayatin thumma dara maut wa ja'ala al-akhira dara jazain thumma dara baqa. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allahu azza wa jall e sprovoi njerin me dunjo. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, njerin Allahu e sprovoi me dunjo. Thot ja bëri dunjon vend të jetës dhe vdekjes. Apo në ndunjo jetojmë, edhe këtu vorosmi. Në bi këtë jo në tokë jetojmë, në këtë tokë vorosemi. Pas letat Allah azogjel, i dha edhe akhirat, të si në akhirat njeriun t'ja bëri qka, dara hisabin u e gjeza. E bëni vend ku robi do të llogaritet dhe do të shpërblehet. Në atë dunjon ditën e gjykimit, kimu llogarit dhe kimu u shpërbli. Sipas asaj që të ka llogarit Allahu subhanahu wa taala me rahmetin e vet. Apo me rahmetin e vet përsëri. Allahu azza wa jalla rastisht thot khalaqa al-maut, ka kriju vdekjen. Edhe jetën. Që me të bo me dije se jenë sprov, që ta di se këthimi në kinë tokë, vdekje në fond, ta di se pa marë parasy se sa me ndonë që ti kime jetu, pa tjetër e kime vdekë, sëpse ajo është bazikja, ajo është esenca jote, ti e kriju prej asë gjoje, kjo ardhë këtë dunjo me gjithat mirat, a petë kime vdekë. A nuk ja vlenë që mund dalë dhe me logaritë vetë vetën tënde.